Ili me mangava, te dživav sar sareo maksem java vera. Na mangava te sherav butja bila qe, kaj man na dena prioriteti, por durjare na man mire ama lenda. Mangava te gjav ti shkola, te siklovav but. Kam te barjovav, te ovav jek shukar pirno gjan lo maksemi, mire komunitet esje, emsare mire dostenjë. Me mangava ka te gjam ti shkola, ka të ven të arsimuar, të kulturuar, sar sareo u maksemje. Se sa i shkolla si i gjithat shqipës are romengje. Këtë o sarsare, ili amen, ma të asë të menjanuar. Ma mu që në të mare maksimen bishkolako, bishkolako në na integracija. Dajalen, pradhalen, ka të resen të mare maksimen gje i këshukar gjipdipe të asha, ma beshen bigjelin do të mare maksimen të shkolle. Sarta të ven amare problemja socialno-ekonomike, amen ma të mukas amare maksimen të butja. Po të bishas po pashe amare maksimengje, ka i të gjanë të shkolle. O legje si but problemi, së si akle të flonis buti akle moshate i si but paro, o legje na problemi të ato sa stipe, pasi dhe alen problemi ka i mate barion, të aqen harne, të elen banjipe o të ka i qenë ati të dumo, Emi si gati ka të lenë qërshitja infekcione atë ka gjana qenë buti. Amari buti si ka amare maksimen gje të qera si këbari sakrifica ka amare maksimen të gjëvasnë të shkollë.